Ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, u rikthye takimeve politike pas një zhdukje pothuajse 2 mujore që pas shpërthimit të skandalit Rama McGonigal. Fillimisht ambasadori amerikane zhvilloi një takim të shkurtër me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste Damian Gjiknuri. Pas takimit zonja Kim shmangu pyetjen e syri televizion rreth njoftimit të paprecedent të DEA-s amerikane, e cila ftonte qytetarët shqiptar të denoncojnë rastet e trafikut të drogës dhe pastrimit të parave, një shenjë e qartë e mosbesimit që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë tek institucionet shqiptare. Një ditë më parë DEA amerikan. Pas takimit me Gjiknurin, ambasadorja Kim zhvilloi një takim 60 minutësh në kryesinë e kuvendit me deputetin Enkelet Alibej, personin autorizuar të Lulzimbashës. Edhe në këtë rast, ambasadorja kishte marrë masat për të shmangur pyetjet e gazetarëve. Makina e diplomates, ndryshe nga herët e tjera, u fut në ambientet e brendshme të kryesisë së kuvendit dhe pas përfundimit të takimit, zonja Kim u fut menjëherë në makinë dhe u largua prej andej pa komunikuar me mediat. Rreth orës 14, ambasadorja Kim ka shkuar në zyrën e kryetarit të Partisë Lirisë Ilir Meta. Pas një takimi që zgjati rreth 45 minuta, sërish zonja Kim u largua pa ju përgjigjur interesit të gazetarëve. Më herët gjatë ditës, ambasadorja Kim zhvilloi një takim me ministrin e mbrojtjes Niko Peleshi, i cili u pasua nga disa deklarata për gazetarët. Zonja Kim dëshmoi sërish mbështetjen e saj për agjendën e kryeministit Rama, teksa u shpreh se Shtetet e Bashkuara ishin mbështetëse të forta të projektit Ballkani i Hapur. We are a strong supporter of the Berlin process. Ne jemi mbështetës të fort të procesit të Berlinit dhe gjatë kohës kur procesi i Berlinit nuk po lëviste, ishim mbështetës të fort të Ballkanit të Hapur. Ne mendojmë se zhvillimet pozitive do të krijojnë më shumë prosperitet për rajonin e Ballkanit. Vendet të tjera në rajon duhet të ndjekin shembullin që ka vendosur Shqipëria, i cili është i qartë për të refuzuar përpjekjet ruse për të infiltruar në politikën e brendshme. Teksa ambasadori Kim deklarohet publikisht në favor të agjendës së kryeministrit, vetë Edi Rama nuk përmendi asnjëherë tokfjalshin Ballkani i Hapur gjatë konferencës një ditë më parë me kancelarin gjerman Olaf Scholz.